Inspektoriati shtetëror shëndetësor në Shkodër, pavarësisht mungesës në burime njerëzore, është në terren për inspektimin e subjekteve. Zëvendës kryeinspektori e përgjithshme një herë është kryeinspektore e komanduar në Shkodër, referuar rastit të ngjarjes në Velipoj, ka sqaruar pozicionin e ISHSH-s. Ngjarja e fundit në Velipoj më duhet ju theksoj. Detyron biznese të bëjnë vetë deklarim, që do të thotë, në mbështetur mbi vetë deklarimin bëhet inspektimi. Inspektori shtetëror shëndetësor, por në këtë rast po flas dhe pak a shumë për inspektoratet e tjera. Nuk janë policë për të vënë në dukje dhe për të inspektuar se çfarë mund të fshehin subjektet. Pra, kjo praktika e vetë deklarimit i detyron me përgjegjësi ndaj asaj që vetë deklarojnë subjektet. Beruka tregon se disa prej subjekteve në Shkodër as nuk kanë dijeni se janë të detyruar të kontrollohen nga inspektoriati. Megjithatë, bizneset kanë plotësuar detyrat e lëna nga inspektoriati shtetëror shëndetësor Shkodër. Për sa i përket sezonit turistik, ku aktualisht jemi në pikun dhe në kulmin e saj, inspektorati i Shkodrës ka realizuar 100% planin e muajit korrik. Gjithashtu ka përfshirë edhe pjesë të paplanifikuara në objektet cilat më vjen me keqardhi duhet ta përmend, nuk e kishin konceptin apo iden se mund të inspektoheshin nga inspektorati shtetëror. Duhet ju theksoj me dije që motoja inspektoratit shtetëror shëndetësor nuk është ekonomia, po është shëndeti popullatës. Inspektoriati tregon se ndër problemet e ndeshura është ai me ujin e pishëm, kjo jo për fajt e ujësjellësit, por në rastet kur banorët kanë pus. Kemi pasur probleme për sa i përket problemeve me ujin e pishëm, të cilat janë ezauruar në kohë dhe me cilësi. Duhet vjet në theksi që subjektet në përgjithësi në qarkun Shkodër, përfshirë në Shirok ku i kam parë vetë, ka probleme me ujin e pishëm të cilat nuk lidhen me ndërmarrjet e ujësjellësave, por janë objektet ujësjellësave të cilat krijohen nga vetë ata, pra që do të thotë pus shpimet. Inspektorati shtetëror shëndetësor Shkodër në muajin gusht është përqendruar kryesisht në zonën e Velipojës për shkak edhe të sezonit turistik.